Për këtë arsye dhe kam mësu Kurani Kerimin dhe ka qenë talebe e Muabe Abdullah ibn Mesudit dhe shpesh herë Abdullah ibn Mesudi e dekoronte Muadh ibn Jebelin, e lavdëronte dhe thonte ka qenë ummeh kanite. Lillahi, ka qenë ummet i përkështuar për Allahun Azza wa Jall. Dhe kur e qërtonin Abdullah Mesudin i thosh se këtë me këtë cilësi që për e përshkun Muadh ibn Jebelin, Allahu nuk e ka përshkujt asken dhe vetëm Ibrahimin. Abdullah Mesudi thonë, po a Muadh ibn Jebeli zote i përngjan thonte Ibrahimit a.s. E pastaj parashtron të pyqen Abdullah ibn Mesudi dhe thonte, qka do të thotë umet edhe qka do të thotë me qenë kalit? Ato që ishin të pranishmi thëshin Allahu e din. Tha umet, do të thotë jam son të mire njerëzimin. Kështu ka qenë Muadh ibn Jebel. Kanit do të thotë i përkështuar për Allahu. Kështu ka qenë Muadh ibn Jebel. Pra Abdullah Mesud me plovet vetë e përshkun të Muadh ibn Jebelin nga se ishti vlazërum dhe ma mirë se kejt e njëf të kenë Muadh ibn Jebelin. Allahu, Allahu.